Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Zi në familje në aktorit Reshat Arbana, humbjetë nga sëmundja rënd bashkëshortja ti. Një lajmë i hidhur për familjen Arbana, pas i mësohet se ditën e djeshme ka humbur jetën gruaja e aktorit të madhë shqiptar, Reshat Arbana. Drita Arbana ka humbur jetën në moshën 79 vjeçare, pas një sëmundje të gjatë dhe të rënd. Lajmi është bërë i ditur nga ish prokurori Shkëlqim Hajdari. Dhimbje e madhe për mua e familjen time, me Reshat Arbanën, artisti popullit e nderi kombit, dihet publikisht miqësia ime, por miqësia mbi 30 vjeçare me Reshatin është më e fort, më e afërt, më e ngushtë, është familjare. Sot është ndarë nga kjo shtëpi, lisi, dera, tavolina, pasyra, dritarja, qatia, kasaforta, mirësia e Reshat Arbanës, që ishte bashkëshortja e ti, drita, dhe zemra e familjes dhe të gjithë neve, miqve të kësaj shtëpie. Kur u martova me Mirën bashkëshorten time, i thoja shpesh, Mira, mundohu t'i ngjash teta dritës me të gjitha vetit që ajo ka. Teta drita është ndarë sot nga kjo botë pas një sëmundje të gjatë e të rëndë. Dhimbja është e madhe për ne si familje, por edhe si besimtar të Zotit duhet të gjejmë forcë e të themi, të Zotit jemi dhe tek ai do të kthehemi. Zotit të dhënë xhenetin teta drita. Shkruan Shkëlqim Hajdari. Ngushëllime familjes Arbana. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.